Situata gripale në të gjithë vendin, sipas specialistëve në Ministrinë e Shëndetësisë, është nën kontroll. Aktualisht nuk ka qarkullim të viruseve të panjohura, është i njëjti me të një viti më parë. Në rang republike numërohen 40.000 raste të prekur nga ky virus, që për drejtorin e Shërbimit Parësor kurseci nuk është epidemi. Qytetet e mëdha duket se kanë probabilitetin më të madh të prekjes nga ky virus, që është stinor. Vërtet në mjaft shkolla është ulur frekuentimi për shkak të sëmundjes, por nuk ka shkuar deri aty sa mund të mbyllen. Dy institucionet që vendosin për këtë janë Ministria e Arsimit dhe Shëndetësisë. Rakordimi mes njëra-tjetrës mbi situatën jep vendimin për mbylljen e shkollave. Drejtori Petrit Vasili sqaron. Ekziston, qarkullon një virus, por nuk mund thuhet që është një epidemi. Don ka raste të shtuara në vende-vende ku këto raste janë më të shtuara se sa në një vend tjetër, por në kontekstin nacional kombëtar ku flitet gjithmonë për një epidemi të caktuar, nuk ka të dhëna dhe nuk ka shifra për një epidemi. Epidemit kapin zakonisht rreth 1/5-1/6 në popullatës. Në shifra të varfra do të thoshte që Shqipëria duhet kishte rreth 500-600.000 të smur. Jemi mjaft larg një shifre të tillë. Problemi i vdekjeve është profesionalisht i vështirë, sepse saktësimi i saj kërkon marrjen e ekzaminimeve dhe bërjen e autopsisë. E vetëm pas kësaj caktohet nëse është grip.